अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Në lidhje me mënyrën dhe qëllimin, qoftë pozitiv apo negativ, për të cilat studiohen librat e Mesihut të premtuar selam dhe mbresat që i lë motivi lexuesit, Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka rrëfyer disa ngjarje. Duke argumentuar se mënyra se si zhvillohen debate dhe debatuesit vetëm për hir të debatit polemizojnë duke folur pro apo kundër çështjes, dhe ky lloj debati nganjëherë ndryshon edhe opinionin e gjerë. Kjo ndodh sepse ata që flasin nuk japin argumente në mbështetje të pikpamjes apo mendimit të tyre, por flasin vetëm për të kundërvënë palës kundërshtuese për të bërë polemik. Shpeshherë, ky lloj diskutimi shkakton humbjen apo prishjen e besimit. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu rrëfen se Molvi Muhammed Ahsan Amrohi radhiyallahu anhu i kishte thënë Mesihut të premtuar selam se Molvi Bashir Ahmed Sahibi ishte mbështetësi i përkushtuar i tij, ndërsa unë e kundërshtoja fort Mesihun e premtuar alayhis salam. Molvi Bashir Sahibi gjithmonë u bënte thirrje të tjerëve për të lexuar librin Brahin Ahmedia të Mesihut të premtuar selam, duke u thënë se është libri i Mujaddidit, pra të reformatorit të kësaj kohe. Një ditë, Molvi Muhammed Hasan i tha Molvi Bashirit se eja të bëjmë debat për të vërtetuar se a është ai Mujaddid apo jo. Por me që je mbështetësi i tij, ndërsa unë e kundërshtoje, prandaj le të bëjmë një marrëveshje. Ju do të lexoni librin e tij si kritik, ndërsa duke qenë kundërshtar, unë do ta studioj me pajtim të plot. U caktua një afat për 8 ditësh për studimin e librit. Pra, si përfundim, pas studimit të librit, unë, pra Molvi Muhammed Haseni, ai që rrëfen këtë ngjarje, unë u bëra ahmedian, ndërsa ata që ishin të afërt u distancuan krejt. Molvi Muhammed Hasan Sahibi u bind plotësisht, ndërsa Molvi Bashir Sahibi i u zhduk besimi dhe ai u largua nga besimi.
Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu është shprehur se sipas psikologjisë debate janë mjaft të rrezikshme dhe nganjëherë sjellin pasoja të rënda. Janë disa çështje aq delikate dhe të thella se jo çdo lexues është i aftë të kuptojë ato. Prandaj, nëse ne kritikojmë diçka, edhe pse ajo është krejtësisht normale dhe pozitive, dhe madje përpiqemi t'i veshim një kuptim krejt tjetër, dhe kjo gjë rezulton goditëse për ne. Pra, rezulton fatale për besimin ton. Shumë persona, kur lexojnë librat e Mesihut e Premtuar selam, nxjerrin përfundime krejtësisht negative. Kjo sepse ata i kishin lexuar vetëm me një sy kritik e pa e shoqëruar mirë kontekstin e shkrimit. Pra, kjo nuk është diçka e re. Ata që duan të kritikojnë nuk lën asnjë fjalë. Pra, ata që duan të kritikojnë nuk kanë lënë as fjalën e Zotit. Prandaj, për kësaj njerëzish, Kurani thot se Zoti ka deklaruar qartë se nëse fjala e Zotit është shërim dhe mëshirë për besimtarët, ajo për keqbërësit dhe keqdashësit shërben për t'i shpjerë ata drejt humbjes. Kritikuesit e padrejt i sjellin dëm vetes dhe përfundojnë duke u larguar gjithnjë e më shumë nga Zoti dhe angazhohen së tepërmi për të vënë Islamin në shënjestër të kritikave dhe akuzave. Pra, le të jetë edhe fjala e Zotit, ajo nuk sjell asnjë dobi derisa zemrës i mungon sinqeriteti dhe dëlirësia. Duke rrëfyer një ngjarje që hedh dritë mbi rëndësinë e namazit, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon se një herë Mesihu Premtuar selam kishte shkuar në gjykat për të paraqitur për një çështje gjyqësore. Por paraqitja e padis në gjykat ishte me vonesë, ndërsa seanca të fillonte me vonesë, ndërsa ishte afruar koha e faljes. Mesihu Premtuar selam, pavarësisht nga këshilla e njerëzve për të mos shkuar për falje, ai shkoi për të kryer namazin. Kur u paraqit çështja dhe u thirr emri i tij, Mesihu Premtuar selam ishte angazhuar në falje. Sipas rregullave gjyqësore, për shkak të mos paraqitjes së tij, gjykatësi duhet të kishte dhënë vendimin kundër tij. Por Zotit i pëlqeu aq shumë angazhimi i tij, saqë ai i tërhoqi vëmendje gjykatësit se Mesihu Premtuar selam ishte angazhuar në falje. Kështu që gjykatësi nuk e mori parasysh as pak mungesën e tij dhe lëshoi vendimin në favorin e tij. Atëherë, të gjitha çështjet gjyqësore që ndiqte Mesihu Premtuar selam në fakt i përkisin babait e tij në lidhje me pronat. Pra, Mesihu Premtuar selam ishte detyruar të ndiqte ato. Në një vend tjetër, Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, duke shpjeguar rëndësinë e namazit me xhamat dhe sjelljen e Mesihut e Premtuar selam lidhur me të, këshillon se për t'u përmbajtur rregullisht namazit me xhamat është e udhës nëse namazi kryhet familjarisht në xhamat. Nëse dikush nuk është mësuar të falet me xhamat, ai nuk mund të vlerësojë atë. Prandaj, duke larguar nga namazet e vetmuara, duhet të përqafojmë namazet me xhamat. Nëse Mesihu Premtuar selam nuk mund të falte në xhami, ai udhëziste falje me xhamat në shtëpi. Mund të ishte një rast të i veçantë kur ai të ketë falur veçmas. Edhe rrallëherë kur falin në shtëpi, Mesihu Premtuar selam e bashkonte nënën tonë në falje, pra e bashkonte edhe bashorten e tij në falje dhe ndonjëherë gratë e tjera bashkoheshin në falje. Pra, së pari çdo kush duhet të mundohet për të falur në xhamat dhe veçanërisht ai
të cilit i mungon kjo mundësi, le të falet bashkë me bashorten dhe fëmijët në shtëpi. Besimtarët kudo qofshin duhet të organizojnë namazin me xhamat. Nëse qyteti është i madh dhe shtëpit janë larg xhamis, atëherë shtëpit e një lagjeje duhet të marrin masa për namazin me xhamat, ndërsa aty ku ende nuk janë bërë xhami, duhen bërë përpjekje për ndërtimin e xhamive. Sidoqoftë, rëndësia e faljes me xhamat kërkon se edhe nëse ndodhemi në shtëpi, duhet t'i bashkojmë fëmijët tanë në falje, që edhe ata të kuptojnë rëndësinë e xhamatit. Mesiu premtues selam ka porositur që namazi duhet falur me të gjitha kushtet e saj, ndërsa kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka thënë se falja e namazit duke respektuar të gjitha përkufizimet dhe rregullat e tij është një gjë e ëndshme që na fal kënaqësi të papërshkrueshme. Por nëse e kryejmë me shpërfillje dhe pakujdesi sa për t'i hequr qafe, atëherë ajo shndrohet në diçka të padobishme. Estetika e namazit qëndron në kryerjen e tij me kujdes dhe përqendrim. Por nëse tregojmë mos interesimin apo mos kujdesje, atëherë ai nuk është vetëm diçka e kotë. Mesiu premtues selam shpesh thoshte se disa njerëz falen ashtu siç qukitin pulat. Sigurisht, namazi i tillë nuk sjell asnjë dobi, madje në disa raste sjell mallkim faljebërësit. Njëherë dikush ju ankua kalifit e dytë radhiyallahu anhu se vartësit e tyre apo të rinjt nuk e përshëndesnin. Hazrat kalifi i dytë ju përgjigj se porosia e selamit, pra porosia për të përshëndetur, vlen njësoj për të dy. Pra qofshin të mëdhenjt në moshë apo të vegjëlit apo të rinjt. Mesiu premtues selam ndonjëherë reciton tek të varg të poetit mirë: Teri kya isme shan घटती है वो ना आए तो तू चल ए मीर. Domethënë, o mirë, po nuk erdhi ai, shko ti atëherë, a thua kjo të ulka nderin? Nëse dikush nga ne nuk i bindet porosisë së profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ne duhet ta ndjekim porosinë e tij. Nëse ankesa është e vërtetë, atëherë me siguri kjo sjellje nuk është në përputhje me sjellje dhe etikën e islame. Megjithatë, nuk thuhet asgjë kund se vetëm të vegjëlit apo të rinjt duhet të jenë të parët në përshëndetje e jo të mëdhenjt. Nëse vartësit nuk përshëndesin së pari, atëherë le ta bëjnë këtë e prurët. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon se sa herë që ai vrente këtë, përshëndeste i pari. Nganjëherë ju nuk jeni aq të vëmendshëm se dhe të tjerët marrin përparësi në përshëndetje. Pra, edhe e prurët në xhamat në vend të të kritikuarit duhet të bëhen shembuj për të tjerë. Kalifi shton që edhe përgjithësitë dhe zyrtarët e xhamatit ton duhet të jenë shembullor dhe në çdo aspekt. Ata duhet të gjenë përparësi në të përshëndetur e jo të rinë në pritje të tjerëve. Nganjëherë antarët më shkruajnë duke ankuar për disa përgjigjes në xhamat që mezi i përgjigjen selamit, ose përgjigjen me një zë aq të ftohtë të mekur apo me aq mos përfyllje sikur i zuri taksirati. Kalifi i dytë rrëfen një ngjarje që tregon se si njerëzit ishin ashpërsuar në kundërshtimin e Mesihut të premtuar selam.
Në tetor të vitit 1897, Mesihu premtuar selam duhet të shkonte në Multan për të dhënë një dëshmi në gjykat. Kur u kthye prej ande, ai qëndroi për disa ditë në Lahore, pra në qytetin e Lahorit. Kudo që kalonte ai nëpër rrugë, nëpër rrugica, njerëzit e drejtonin lloj-lloj sharjesh dhe fjalë të pahishme. Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu rëfen se unë isha 8 vjeç dhe isha gjithashtu në atë udhëtim. Për shkak të moshës nuk kuptoja arsyeën e këtij kundërshtimi, përbuzje dhe përtallje. Kudo që kalonte ai, njerëzit si spektator e vinin nga pas, duartrokisnin dhe fishkëllinin. Më kujtohet se një burr me krah të cunguar, të cilin ai e kishte mbështjell me një copë pëlhure, dhe ndoshta ende i kishte plag. Ky burr qëndronte te shkallët e xhamisë së Vazirabadit dhe përplaste me njërin dorë krahun e cunguar. Dhe bashkë me turmën bërtiste fort, u aratis Mirzai, me Allah. I ngele shtangur nga kjo pamje, veçanisht nga ai burri i gjymtuar që tentonte të duartrokiste. Unë shikoja me kureshti edhe habi. E pastaj Mesihu premtuar selam u kthye në Kadian. Në një çështje tjetër, gjykatësi kishte ndërmend, madje ai ishte i betuar se do të dënonte Mesihun e premtuar selam në atë çështje. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu duke e parafrazuar këtë ngjarje tregon se një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri regjistrimin e muslimanëve dhe doli se ata ishin 700. Pra numri i muslimanëve ishte bërë 700. Sahabët kujtuan se ndoshta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po trembet se mos val kundërshtari do t'i shfaros ata. Sahabët e ngushëlluan profetin sallallahu alaihi wasallam duke i thënë se tashmë ata ishin 700. Akoma mendoni se armiku mund t'i shkatronte? Pra, çfarë besimi jashtëzakonshëm kishin sahabët, se nuk kishin asnjë frikë nga intrigat e kundërshtarit, edhe pse ishin shumë pak. Mesihu premtuar selam ishte një herë në Gurdaspur bashkë me antar të tjerë, kur Khwaja Kamaluddin sahibi dhe disa median të tjerë i erdhën të shqetësuar dhe i thanë se filan gjykatësi, i cili është ngarkuar me padin kundër Mesihut e premtuar selam, pra që duhet të gjykonte, duhet të jepte gjykim duhet të shurtonte çështjen e Mesihut e premtuar selam, kishte shkuar në Lahore dhe bashkëkombësit e tij, Arya, kanë ushtruar trusni ndaj tij dhe kanë kërkuar se mirë që Mirza sahibi është kundër fesë son dhe kundër doktrinave tona fetare, prandaj bëj që mos për të ndëshkuar atë, qoftë edhe për një ditë. Ky do të jetë kontributi yt ndaj kombit. Pra tashmë gjykatësi i ka premtuar që do t'ju dënojë patjetër. Mesihu premtuar selam ishte shtrirë kur dëgjoi këto fjalë. Ai brofi me një herë dhe tha, çfarë janë këto fjalë? Ata duan të prekin luanin e Zotit? Allahu Madhërisëm e dënoi atë gjykatës në mënyrë që fillimisht ai u transferua në një vend tjetër. E më vonë ja zbritën gradat. Çështja e Mesihut e premtuar selam e shqyrtoi një gjykatës tjetër dhe bëri drejtësi duke shpallur plotësisht të pafajshëm. Pra besimi është ajo forcë para së cilës nuk qëndron asgjë. Kështu që ardhja e antarëve të rinj në xhamat mund të na gazojë vetëm atëherë nëse ata ngrihen dhe përparojnë në besim dhe për ulësi, e jo thjesht nga sasia. Nëse dikush mban 10 litër qumësh në shtëpi, ai nuk kënaqet duke hedhur 10 litra të tjera, se pra nëse dikush mban 10 litër qumësh në shtëpi, ai nuk kënaqet duke hedhur 10 litra ujë, se ja tani kam 20 litra.
e kënaqshme duhet të ishte shtimi me 10 litra të tjera qumështi dhe jo ujë. कि शामिल होने वालों के अंदर ईमान और इखलास सिर्फ तादाद में इजाफे की खुशी का बायस न हो। Prandaj qofshin të rinë apo të vjetër, të gjithë duhet të bëjnë përpjekje për të rritur besimin, po ai besim që u dha forcë 700 muslimanëve që t'i bënin ballë gjithë botës. दूध ही बढ़ाया जाए और दूध बढ़ाने में फायदा दूध डाल दिया। बस जो नए हैं या पुराने हमें अपने ईमानों में Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu duke u ndalur sërish te kjo çështje, rëfen se Khwaja Kamaluddin Sahibi kishte zakon të bisedonte gjatë. Ai i tha me sytë e premtues selam, huzur, gjykatësi sigurisht do t'ju burgos dhe do t'ju lëshojë vendimin kundër jush. कि ख्वाजा कमालुद्दीन साहब की आदत थी कि वो बहुत लंबी बात करते थे। Mesri premtues selam हुजूर मजिस्ट्रेट जरूर कैद कर u ngrit me këmbë dhe i tha, Khwaja Sahib, nuk është e lehtë të prekësh luanin e Zotit. Unë jam luani i Zotit. Le të më prek nëse ka guxim. Dhe kështu ndodhi. Një djalë i gjykatësit luajti nga mend. Dhe gruaja e tij, edhe pse nuk e pranonte mësimin e premtues selam, si i dërguar prej Zotit, ajo e konsideronte një musliman të shenjtë. Prandaj ajo i tha bashortit se kjo fatkeqësi në ka rënë sepse ti ke ofenduar njeriu e Perëndis. Pra, me që ti ke ofenduar njeriu e Perëndis e andaj na është çmendur djali. Tani ki kujdes për djalin tjetër. Gjykatësi ishte intelektual, pra ishte i shkolluar, andaj ai e qortoi gruan duke i thënë se këto janë gjepura dhe kështu nuk i kushtoi shumë vëmendje fjalës së saj. Si rrjedhoi edhe djali tjetër ndroi jetë tragjikisht duke u mbytur. Djali kishte shkuar në lumin Ravi për të notuar, ndërsa doli një krokodil dhe i azuri këmbën dhe tërhoqi në ujë. Ky gjykatës e mundonte dhe i shqetësonte aq shumë mësuesin e premtues selam, saqë gjatë gjithë seancës e linte në këmbë. Nëse ai ndjente etje, nuk e lejonte as ujë. Madje një herë Khwaja Kamaluddin Sahibi kërkoi leje për ujë, por ky gjykatës e refuzoi. Gjykatësi tjetër, siç u përmend më lart, ishte transferuar nga vendi. Pra, të dy këta persona donin të bënin mizori dhe padrejtësi dhe kështu gjetën edhe pasojat. Kalifi Dyut radhiyallahu rëfen se një herë ai po udhëtonte me tren për në Delhi. Rrugës treni u ndal në stacionin e Ludhianës, ku ai takoi po këtë gjykatës i cili e kishte keq trajtuar mësuesin e premtues selam dhe kishte pësuar taksirate në jetë. Ai e përshëndeti me mallëngjim dhe ngashërim të madh dhe u përgjërua që ai të lute për të që të merrte durim. Madje i tha, kam bërë shumë gabime në jetë dhe druhem të mos çmendem fare. Kalifi Dyut radhiyallahu u përgjigj se këto janë shenja të qarta të cilat Zoti i shfaq në mbështetje të të dërguarve të tij. Pastaj Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon se Mesih premtues selam nga një herë rëfente tregimin e Rustemit. Pra, Rustemi ishte një luftarak i regjur dhe një ushtar i stërvitur, që dinte mirë artin e të luftuarit. Ndonse ishte mjeshtër me shpatën, por kjo nuk do të thotë se njihte mirë edhe mundjen. Njëherë një hajdut hyri në shtëpinë e tij. Rustemi u mundua mjaft të kapte hajdutin, por hajduti njihte mirë artin e mundjes. Ai menjëherë mposhti Rustemin dhe mbizotroi atë. Kur Rustemi kuptoi se s'ka shpëtim, ai bërtiti me të madhe se erdhi Rustemi. Hajduti me të dëgjuar emrin e Rustemit e lëshoi atë dhe iku me vrap. Pra, edhe pse hajduti ishte me Rustemin, madje e kishte mposhtur atë, por u trem vetëm nga emri i Rustemit.
Kalifi i dytë radhiyallahu anhu nga kjo ngjarje nxjerr një moral shumë të rëndësishëm. Ai thotë se nga njëherë disa persona përhapin lloj-lloj fjalash dhe thashë themesh për të ngjallur njerëzve dëshpërim dhe pesimizëm. Nëse i bie zjarri i shtëpisë së dikujt, është një tragjedi e madhe, por kjo tragjedi bëhet akoma më e rëndë kur ai nuk është i pranishëm në shtëpi. Ai vjen duke thënë se gjatë luftës, ai thotë që gjatë kohës së luftës, as bombat nuk sjellin aq shumë dëm se sa paniku që po bien bombat. Pra, lajmet të rreme shpesh shkaktojnë frikë dhe pesimizëm, dhe për të mbajtur lart guximin dhe trimërinë dhe moralin, nevojitet që të frenojmë dhe të ndalojmë përhapjen e këtyre lajmeve të rrezikshme. Hajduti edhe pse i kishte mposhtur dhe mbizotruar Rustemin, por kishte frikë nga emri i tij. Andaj u friksua dhe u largua me vrak. Ne gjithmonë duhet të jemi vigjilent ndaj disa thashëthemeve që synojnë të përhapin panik dhe frikë në mjedis apo dyshime në mjedisin ton. Dhe duhet të shfaqim guxim dhe trimëri në situata të tilla. Në fund të vitit 1902, një person me emrin Keremdin, i cili e kishte paditur Mesihun e Premtuar selam për shpifje, dhe gjykata kishte lëshuar një urdhër që Mesihu i Premtuar selam të paraqitej në gjykatë në këtë seancën gjyqësore. Kështu që në janar të vitit 1902, Mesihu i Premtuar selam udhtoi në krahinën Gjehlem për të paraqitur në këtë seancë gjyqësore. Ky udhtim ishte shenja e parë e fillimit të triumfit të tij, të suksesit të tij. Edhe pse ai udhtonte për të paraqitur në një çështje civile, numri i vizitorëve ishte përtej çdo imagjinate. Kur ai mbërriti në stacionin e trenit, turma e njerëzve ishte plot për plot. Madje njerëzit e prisnin në të dyja anët e rrugës jashtë stacionit. Rrugët ishin mbushur nga kryeshtarët që donin të shikonin vetëm fytyrën e Mesihut të Premtuar selam. Nuk kishte vend as për makinat që të qarkullonin, dhe administratës i ishte dashur të ndërmerrte masa të ndryshme. Kryetari i komunës, zotri Ghulam Hajdari, ishte ngarkuar veçanërisht për të shoqëruar karavanin e Mesihut të Premtuar selam përmes rrugëve alternative. Grumbullimi i mijëra qytetarëve në rrugët e qytetit e kishin vështirësuar çdo lloj qarkullimi. Mijëra njerëz kishin ardhur jo vetëm nga qyteti, por edhe nga fshatra përreth. Afërsisht 1000 persona u antarësuan në atë vend. Kur Mesihu i Premtuar selam mbriti në gjykat, numri i qytetarëve të cilët ishin mbledhur atje për të ndjekur seancën e gjyqit ishte aq i madh saqë gjykata kishte vështirësi në mbarvajtjen e procesit. Njerëzit ishin shpërndarë deri në fush dhe Mesihu i Premtuar selam u lirua nga të gjitha akuzat që në seancën e parë dhe u shpalli pafajshëm, dhe kështu ai u kthye mirë shëndosh në shtëpi. Numri i antarëve u rrit ndjeshëm pas këtij udhtimi. Pra, pas vitit 1903, progresi i xhamatit mori një hov të madh dhe disa herë brenda një dite vinin deri 500 letra me dëshirë për të antarësuar në xhamat. Xhamati u zgjerua dhe u përhap përmbyeshëm edhe në krahinat e tjera jashtë Punjabit gjatë jetës së Mesihut të Premtuar selam. Duke u ndalur se si Zoti i dënon shpifësit ndaj tij,
Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu rrëfen një ngjarje. Ai thotë se një herë ne shkuam në qytetin Lucknow. Aty jetonte një hoxh me emrin Abdul Karim, një kundërshtar i përbetuar i xhamatit. Pasi që mbërritëm në Lucknow, ky hoxh mbajti një fjalim ku e nxori gjithë mëllëfin kundër xhamatit dhe citoi një ngjarje për të përbuzur figurën e Mesihut të Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Ngjarja e vërtetë ishte kështu që një ndër dajat tan i largët, Mirza Heret Delvi, për të bërë shaka me Mesihun e Premtuar sallallahu alaihi wasallam, erdhi në uniformën policie dhe për të trembur atë, i tha se jam komisar policie dhe më ka dërguar qeveria për t'ju lajmëruar se dohet të largoheni sa më shpejt nga ky vend, ndryshe do të përballeni me pasoja të rënda. Mesihu i Premtuar sallallahu alaihi wasallam nuk i kushtoi asnjë vëmendje fjalëve të tij. Disa nga ndjekësit e tij donin të hetonin se kush ishte ky person, por ai ishte larguar me njëherë. Tani, duke kthyer tek Hoxha Abdul Karimi, Kalifi i dytë radhiyallahu anhu rrëfen se ai kishte thënë, pra ky hoxh kishte thënë në fjalimin e tij se ja, Mirza Ghulam Ahmedi shtiret si i dërguar prej Zotit, por kur erdhi Mirza Heret i veshur me uniformën policore, ai pra Mesihu Premtuar sallallahu alaihi wasallam gjende në qatin e banesës. Kur dëgjoi se ka ardhur policia, nga frika e madhe i rishqitën këmbët duke zbritur nga shkallët dhe u rrëzua me hund. Njerëzit që e dëgjonin qeshnin me të madhe. Në fakt, kjo ishte një shpifje që ai e kishte sajuar vetë për të përbuzur Mesihun e Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Mesihu i Premtuar sallallahu alaihi wasallam nuk ishte në qati kur i erdhi Mirza Heret, por ishte në uboli në shtëpisë. Zoti e dënoi për këtë shpifje, pra Zoti e dënoi këtë hoxh për këtë shpifje, po atë natë ai po flinte në qatin e shtëpisë. Natën ai u ngrit për ndonjë nevojë që atje ishte pa rrethim, ndërsa syt i mbylleshin nga gjumi. Në këtë gjendje ai vuri këmbën jashtë qatisë dhe u rrëzua për dhe. Duke mos u rezistuar plagëve të marra, ai vdiq me njëherë. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu komenton se po të dinte ai pasojën e kësaj shpifjeje, ai kur nuk do të bënte trillime të tilla ofenduese dhe fyese, madje të pranonte Mesihun e Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Ndonse një besim i tillë nuk do të sillte asnjë dobi, sepse besimi sjell dobi dhe frutet të veta kur mbetet pak pa qartësi. Besimi kërkon që të besohet në të padukshmen. Nëse dëmi apo dobia bëhen të qarta, atëherë çdo kush mund të përqafojë besimin. Megjithatë, kjo ngjarje edhe një herë tregoi se Zoti ka sedër për të dashurit e tij dhe ai i ndëshkon ata që përbuzin të dërguarit e tij. Edhe sot ata që përbuzin figurën e lartë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe e përshkruajnë në mënyrë të pahishme, a Zoti do të tolerojë sjelljen e tyre përbuzëse ndaj profetit të tij të dashur? Jo. Madje Zoti i shkatron kësaj njerëzish duke i bërë mësim për të tjerët. Muslimanët nuk do të kundërpërgjigjen këtyre njerëzve me dhunë apo me armë, por vetëm me anë të lutjes. Dhe vetëm muslimanët ahmedianë e dinë më së miri këtë. Ne duhet të shkrim dhimbjet dhe pikëllimet tona në lutje dhe duhet të angazhohemi shumë në lutje këto ditë. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu, duke vijuar ngjarjen e mëparshme, thotë se mjaft kundërshtar kishin përhapur se Mirza Sahibit i ka rënë lebra ose thoshin se do t'i binte murtaja. Zoti shkaktoi këtyre shpifësve lebrën dhe murtajen. Nëse mund të numërohen mira rastet të tilla, atëherë ne nuk i quajmë dot ato të rastësishme.
Andaj sillni atë ndryshim në veten tuaj që edhe bota ta ndiejë atë. Gjendja juaj duhet të jetë e tillë që njerëzit të tërhiqen pas jush, të joshen pas jush përmes sinqeritetit, devotshmërisë, fisnikërisë, pranimit të lutjeve dhe lidhjes suaj me Krijuesin. Ta dini, progresi i Ahmediatit varet nga kësaj njerëzish. Nëse ju arrini këtë shkallë, atëherë njerëzit do t'ju rrethojnë edhe pse gjendeni në një qoshe të fshehur dhe ata do të hyjnë në këtë xhamat. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu duke rrëfyer në një ngjarje tjetër tregon se Mesihu premtullahi selam një herë udhtoi në Sialkot dhe hoxhallarët lëshuan fetven se kushdo që merr pjesë në ligjratën e tij do t'i prishet kurorëzimi. Megjithatë, tërheqja e Mesihut të premtullahi selam ishte aq e fuqishme saqë njerëzit nuk u trembën as pak nga fetveja në fjalë. Rrugëve u vendosën kontrolle që të parandalloheshin dhe pengoheshin pjesëmarrësit. U grumbulluan gur për t'i qelluar të pabindurit ndaj urdhrave të hoxhës, madje jo vetëm kaq. Disa persona u kapën pikërisht gjatë ligjratës dhe u larguan prej ande me forcë. Një zotëri që shërbente si drejtori i policisë në qytetin e Sialkotit, gjithashtu kishte dëgjuar atë ligjërat, pra të Mesihut të premtullahi selam. Ai u habit se gjatë fjalimit Mirza sahibi kishte dhënë argumente vetëm kundër doktrinave të fesë së krishterë dhe asaj hindu. Ndërsa këta musliman po bëjnë sherr, nëse argumentet e tij janë të pavërteta, prapë se prapë nuk del asgjë kundër islamit. Por nëse ato janë të vërteta, atëherë kjo është fitoria e islamit. Atëherë ku qëndron arsyeja e nervozizmit të muslimanëve? Ai vetë tregon se edhe pse isha në punës publik, unë u ngrita gjatë fjalimit dhe u drejtua muslimanëve se ky, pra Mesihu premtullahi selam, se ky po deklaron se profeti i të krishterëve ka ndruar jetë. Po ju pse po mërziteni? Molvi Burhanuddin sahibi ishte ndër sahabët më besnik të Mesihut të premtullahi selam. Dhe Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu duke folur rreth tij tregon se para se të pranonte xhamatin, ai ishte një dietar i shquar i selefive dhe gëzonte respekt dhe nderim për tyre. Pasi që pranoi xhamatin, ju ndërprend të ardhurat, por ai nuk u mërzit as pak dhe kaloi jetën e tij me vështirësi dhe skamje. Ishte njëri mjaft modest, që nuk mërzite as pak për nevojat e tij. Duke e parë nga pamjet e jashtme, askush nuk mund të dallonte se ai ishte një dietar aq i madh. Madje nga thjeshtësia e tij e merrin si një punëtor apo shërbëtor. Ai kishte një natyrë shumë modeste. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu rëfen se kur Mesihu premtullahi selam mbriti në Sialkot, ardhja e tij reagoi kundërshtim të ashpër nga banorët. Dhe pas kthimit të tij, pra pas kthimit të Mesihut të premtullahi selam, banorët e përndoqën çdo person që u identifikua si Ahmedian. Molvi Burhanuddin sahibi ishte një prej tyre dhe atë moment po kthehej nga stacioni i trenit pasi që e kishte përsëritur Mesihun e premtullahi selam. Njerëzit filluan ta qellonin me bajgë. Pra njerëzit filluan ta qellonin me bajga. Madje njëri prej tyre ishte aq i ashpër saqë e futi në gojë. Molvi Burhanuddin sahibi përballon të gjitha këto sharje dhe me qetësi dhe gjakftotësi dhe s'kishte asnjë shenjë mërzie mbi fytyrën e tij. Sa herë që kundërshtari fuste bajga në gojën e tij, ai u përgjigje: "O Burhanuddin, sa e bukur kjo ditë!
sa të mëdha këto gëzime. Pra ai duroi të gjitha këto mundime duke konsideruar mirësi për Zotit. Pra ishte njëri jashtëzakonisht modest. Ai njëherë tregoi ngjarjen e pranimit të xhamatit dhe tha se ndonse kishte njohur Mirza Ghulam Ahmed Sahibin si Mesi i premtuar para se të shpallte deklaratën, por pati një periudhë të ndërmjetme derisa e pranoi edhe duke bërë bet në dorën e tij. Fillimisht kur dëgjova pra i rëfen ngjarjen e tij, duke thënë se fillimisht kur dëgjova rreth Mesihut të premtuar selam, u nisa me këmbë për në Kadian. Por kur mbërita atje, mësova se ai ndodhe në Gurdaspur. Ai më njëherë u nis për në Gurdaspur, pra në një qytet tjetër. Dhe aty u takoi të ndjerin Hafiz Hamid Ali Sahibin, i cili ishte gjithashtu shërbëtor i vjetër i Mesihut të premtuar selam. Dhe ndër shokët e tij më besnik, Mesihu i premtuar selam qëndronte në një shtëpi një katëshe, ndërsa te dera e hyrjes ishte vendosur perdja. Kur Molvi Burhanuddin Sahibi i pyeti rreth Mesihut të premtuar selam, ai u përgjigj se Mesihu i premtuar selam ishte i zënë në një punë. Molvi Burhanuddin Sahibi ja shprehu dëshirën për të takuar Mesihun e premtuar selam, ndërsa Hafiz Hamid Ali Sahibi u përgjigj se Mesihu i premtuar selam e ka porositur se meqë ishte i zënë në një punë shumë të rëndësishme, prandaj të mos shqetësohe e as të thyre për ndonjë çështje. Molvi Sahibi ju lut mjaft herë, por ai nuk e pranoi kërkesën, duke arsyetuar se si mund të vepronte kundër porosisë së Mesihut të premtuar selam. Përfundimisht ai i mori lejen vetëm për të hedhur një sy Mesihut të premtuar selam nga perdja. Kur ai vështroi nga perdja, Mesihu i premtuar selam po ecte në dhomë me shpejtësi, pra nga një anë te ana tjetër. Momentin që vështronte Molvi Burhanuddin Sahibi, Mesihu i premtuar selam po lëvizte në drejtim të murit dhe shpina e tij ishte nga Molvi Sahibi. Pra Mesihu i premtuar selam kishte zakon se kur shkruante ndonjë shkrim, ai lexonte duke lëvizur dhe korrigjonte dhe shkruante sërish. Kur Mesihu i premtuar selam ishte gati të kthehe, Molvi Burhanuddin Sahibi më njëherë u largua. Hafiz Hamid Ali Sahibi pyeti se a kishte parë Mesihun e premtuar selam? Ai u përgjigj jo, por mjafton për të kuptuar se ai që lëviz aq shpejt në dhomë sigurisht ka për të mbërritur shumë larg. Pra ai kuptoi se ai kishte synim shumë të lartë dhe ishte angazhuar në punët madhore. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu komenton se kjo është një çështje shpirtërore dhe vetëm ata që janë pajisur me syt spiritual mund të dallojnë atë. Ndonse nuk pati asnjë bisedë e as nuk e vështroi mirë Mesihun e premtuar selam, ai e kuptoi se ishte i vërtet. Andaj kur Mesihu i premtuar selam bëri deklaratën e tij të gjendit Mesih i premtuar, ai më njëherë pranoi dhe asnjëherë nuk u dorëzua përballë kundërshtimit të ashpër. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu komenton se nëse njeriu përfundon detyrat me shpejtësi, atëherë kjo indikon jashtëzakonisht mirë në menaxhimin e kohës. Ai gjithashtu këshillon se duhet të edukojmë fëmijët tanë që të punojnë shpejt dhe të mendojnë në mënyrë të shpejtë. Por të punosh shpejt nuk do thotë të punosh me ngutje dhe nxitim, por nënkupton të veprosh shpejt duke menduar e kuptuar mirë. Të jesh i ngutshëm është vetia e shejtanit, ndërsa ai që vepron duke e peshuar dhe përcjatur mirë është ushtari i Zotit. Shumë kush veprojnë me përtesë duke shtyr punët e tyre për më vonë e pastaj bëhet vonë. Prandaj nuk është vetëm për fëmijët, por edhe të rriturit
Pra, kjo këshill nuk vlen vetëm për fëmijët, por edhe të rriturit dhe përgjegjësitë e xhamatit duhet të sjellin shpejtësi në përmbushjen e detyrave të tyre. Sepse ne jemi shërbëtor të atij Mesiu i cili shfutzoi çdo çast të jetës së tij në shërbim të Islamit. Madje vet Zoti ju drejtua me një shpallje se ti je ai Mesi i nderuar të cilit nuk i shkon koha kot. Pastaj duke folur rreth Mesiut të premtuar selam, kalifi i dytë radhiyallahu anhu thot se e kam parë atë duke punuar gjithë ditën, por të paktën një herë në ditë ai patjetër dilte për shëtitje. Bënte detyrat e tij, takime, shkrime dhe fjalime, por prap gjente kohë për të shëtitur. Madje edhe në moshën 73 apo 74 vjeçare, ai rregullisht dilte për shëtitje. Ne ndoshta nuk jemi ashtu rregullt për këtë, por Mesiu premtuar selam vazhdimisht çdo ditë duhet të ecte. Të ecurit në ajër të freskët, në një mjedis të hapur është e dobishme për mendjen njerëzore. Sidomos nxënësit e konviktit të Tehrike Xhedidit duhet të veprojnë rregullisht të kështu. Nëse do të bëjnë ushtrime fizike në ambient të hapur, atëherë kjo do t'u përmirësojë shëndetin. Madje edhe tani të rinjt dhe fëmijët tanë duhet të kushtojnë vëmendje kësaj praktike. Huzuri thot që edhe studentët e fakulteteve të teologjisë në xhamat duhet të detyrohen për të bërë sport apo aktivitete të tjera fizike për të paktën 1 orë gjysmë në ditë. Këto ditë televizioni dhe mjetet e tjera argëtuese i kanë ndaluar plotësisht aktivitetet sportive. Duke u ndalur te fakti se armiqësia e kundërshtarit e trem vetëm frikatësakun, kalifi i dytë radhiyallahu anhu rrëfen sërish ngjarjen e Moli Burhanuddin Sahibit. Ai tregon se kur Mesiu premtuar selam udhtoi në Sialkot, atëherë hoxhallarët për të penguar popularitetin e tij lëshuan fetven se ai që merr pjesë në takimet e Mirza Ghulam Ahmedit apo dëgjon legjëratën e tij i prishet automatikisht kryqëzimi. Ky njeri është qafir, pra duke thënë për Mesiun premtuar selam, ata lëshuan në fetve që ky njeri është qafir, dëxhall, pra mashtrues. Kontakti me të dhe leximi i librave të tij është krejtësisht haram, madje vrasja dhe mbytyet e tij ka hajër, pra është diçka e mirë. Pra ky kundërshtim nuk është i ri, por hoxhallarët që prej fillimit kanë ndjekur këtë në mënyrë kundër tij. Por për shkak të pranisë së policisë dhe nga numri i madh i ahmedianëve që rrethonin gjatë gjithë kohës Mesiun e premtuar selam në Sialkot, ata nuk guxonin të realizonin planin e tyre. Ata u këshilluan me njëri tjetrin se do ta bënin trazira vetëm pas largimit të tij nga qyteti i Sialkotit. Kalifi diu të rrëdhëtar në rëfen se unë isha i pranishëm në atë udhëtim. Kur unis Mesiu premtuar selam dhe ne hipëm në makina, atëherë pra në tren, atëherë njerëzit filluan të gjuanin gur në drejtimin ton, por me që treni ishte në lëvizje, gurat nuk na arrinin, por lëndonin vetë njerëzit e tyre. Pra plani i tyre dështoi plotësisht. Për sa u përket ahmedianëve, ata më shumë kishin ardhur nga fshatra përreth, pra nga vendet rurale, prandaj pas kthimit të Mesiut të premtuar selam, edhe ata u shpërndan ande këtej. Por ata ahmedian vendas apo miq të tjerë që kishin ardhur nga vende të tjera dhe kishin mbetur në stacionin e trenit, u sulmuan keq nga kundërshtarët. Njëri prej të sulmuarve ka qenë Molvi Burhanuddin Sahibi, i cili u ndoqi nga kundërshtarët. E pastaj e quan në një dyqan
Pra pastaj e qunë një dyqan dhe futën bajga në gojën e tij. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon se Molvi Burhanuddin Sahibi në vend që t'i shante apo bënte thirrje për ndim, ai me shumë qetësi dhe gjaktot si përgjigje: Subhanallah, sa i madh është Zoti, i cili më tregoi këtë ditë. Kjo sjellje u ngjalli ndjenje keqarse kundërshtarëve dhe ata e lanë dhe u larguan. Pra, kur kundërshtari shikon se këta e kanë frikë vdekjen, atëherë le të trembim këta. Në Kur'an Zoti thotë se shejtani i tremb prisit e tij. Nëse njeriu friksohet, atëherë kundërshtari e konsideron pre djallit. Por nëse ai tregon guxim dhe qëndresë të fortë, të palëkundshme dhe mundimet dhe sprovat i konsideron dhurat prej Zotit, mirësi prej Zotit dhe shpreh mirënjohje ndaj Zotit për këtë mirësi dhe favor që heq mundime të mëdha për hir të tij, atëherë edhe kundërshtari dorëzohet para besimit të tij. Siç u tha më parë, se Molvi Burhanuddin Sahibi ishte një shok besnik i Mesihut e Premtuar selam, me një natyrë të qiltër dhe gazmor. Mesihu e Premtuar selam madje themeloi medresen e xhamatit pikërisht pas vdekjes së tij dhe të Molvi Abdul Karim Sahibit. Pra, një institucion arsimor që sot është thuar në Xhamia Ahmedia dhe degat e saj janë krijuar në mjaft vende të botës. Njëherë Molvi Burhanuddin Sahibi erdhi për të takuar Mesihun e Premtuar selam dhe ja tregoi ëndrrën e tij. Ai e kishte parë motrën e tij të ndjerë në atë ëndër dhe kishte pyetur. Pra, gjatë ëndrrës ai e kishte pyetur motrën për shëndetin e saj. Ai u përgjigj se Zoti më ka bërë mirësi të mëdha dhe më ka falur të gjitha gjunahet dhe jam në xhenet. Ai e pyeti se çfarë bënte atje. Dhe ajo tha se shiste hide. Me që fisi dhe familja e tij ishin mjaft të varfër, prandaj ai në ëndër i thot asaj: motra, çfarë fati kemi ne? Se edhe në xhenet do të shesim hide. Mesihu e Premtuar selam, pasi që dëgjoi ëndrrën, i tha se ëndra e kishte tjetër mesazh: por ju harruat, por ju nuk harruat të bëni shaka edhe në ëndër. Ai i tha, pra Mesihu e Premtuar selam i tha Molvi Burhanuddin Sahibi që hidja është pema e xhenetit dhe ajo simbolizon dashurinë e pashteshme, sepse shkalla e sidras, pra Sidratul Muntaha, shkalla e sidras shënon dashurinë e pashteshme të Zotit. Kuptimi i ëndrrës ishte që ajo u shpërndante njerëzve dashurinë e pashteshme të Zotit. Veç kësaj, kudo që të jetë besimtari duhet të punojë, edhe pse ndodhet në xhenet. Sipas Islamit, besimi dhe preja është që njeriu të punojë. Allahu tregon qartësisht në Kur'an: fa idha faragta fansab. Pra, kur të qilurohesh, duhet të përpiqesh më fort dhe të vraposh ka Zoti. Kështu që nuk kemi asnjë pushim sipas konceptit popullor, por në konceptin e Kuranit ju mund të arrini pushimin dhe prejen lehtësisht. Pra, koncepti i njerëzve me të vërtet është i gabuar, se çdo kush që përpiqet të kërkojë këtë lloj preje dhe këtë lloj pushimi është në humbje. Si në këtë botë, edhe do të dështojë në botën tjetër. Prandaj besimtari duhet të vazhdojë përpjekjen e tij. Nëse arrin një synim, atëherë të angazhohet për të arritur synimin tjetër. Ky është ilaçi dhe sekreti i progresit individual dhe atij shoqëror.
Allahu na mundsoft këtë progres. Amin. Allahumma amin. कुरान करीम आराम का वादा करता है, उसे तुम आसानी से हासिल कर सकते हो। दुनिया जिन मानों में आराम का मतलब लेती है वो यकीनन गलत है, और इन मानों से जिस शख्स ने आराम की तलाश की वो इस जहान में भी अंधा रहेगा और आखिरत में भी अंधा उठेगा। बस मोमिन का काम है कि अपने आप को काम में मसरूफ़ रखे, एक हदफ को हासिल करके दूसरे टारगेट की तलाश के लिए कमर बस्ता हो जाए, और यही इनफरादी और कौमी तरक्की का नुस्खा है और राज है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादुल्लाह रहमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।